Ej, të bom? Tu he. Ku do hidhesh? Tu. Po mytesh aty ti se kena rrugë më dalë në shpi. Ku pi son lere. O? Oh? Tre gom muti. Aha, je. Yeah. Po atë do mbyte. A të edhe më kësho atë kësho? Si, a të edhe më kësho atë kësho? A po shë brosh? Prap si për ujtë do të dalësh. A të prekin komët? Jo, jo. Tu lam këtë të vogëlë.